Përshëndetje. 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 Ne së bashku e kemi bërë të zakont këtë lloj mënyre komunikimi, por zakonisht online jemi gjatë procesit mësimor. Ndërkohë, së bashku tani, do jemi për të thyer pjesën e karantinimit dhe ku ka më bukur se të dëgjosh nga ju krijimet tuaja të interpretuara aq bukur siç dini veç ju. Këtë doja dedikojmë mësuesve tanë të përkushtuar dhe të palodhur dhe gjithë nxënësve të Petronini Luarasit. Vazhdojmë, Erla? Pa, përshëndetje, sot për ju do të recitoj poezinë e krijuar nga nxënësja e shkollës Sombor Aminga. Në moshën time, asgjë nuk ka rëndësi. Në botën time, ekzistoj vetëm dhe çdo ëndër që ndërtoj unë tani. Akrepat e kohës time në trisht ngecin, e ndonjëherë për derën e guximit e humbas çelësin. Në moshën time, jetoj momentin si të vi. Në botën time, sunduesit grinden dhe përse, unë nuk e di. Në jetën time, betejat janë ashtë rralla, dhe çdo çast e jetoj jetën pa e kthyer më kokën mbrapa. Nëse ekzistojmë, për prapë unë të kërkoj, e pyes veten ndonjëherë në mbrëmje nëse në moshën time dashuria mund të ekzistoj. Por unë të dua dhe as shumë të kam kërkuar. A thua është vërtet? Apo thjesht mosha është duke na sfiduar. Ditët s'ndalen, as minuta që ikin fluturim, e fluturon si koha njëkohësisht dhe ky shpirti im. Tani gjendet diku larg, larg nga kjo botë fajet, në një tjetër planet, ku ka gjetur jetën e vërtet. E kjo vetja ime, me vetën bie në kontradikt. Më pushton djesia e rësirës sa që edhe nga vetja kam frikë. Por prapë, në gjak kam t'i injektuar adrenalin, se s'ka kohë për të menduar. Koha, si gjëra më të rëndësishme në jetë, nuk ka çmim. Faleminderit. Tregimi që kam përzgjedhur të interpretoj për ju sot quhet Gri apo e Bardhë. Dhe gria shtriu gjumëtyrët e fshehtë, dhe me lëkurën e saj mbuloi gjithçka. Era pushoi. Uji ndaloi së rrjedhuri. Të gjithë heshtën. Heshtja është e madhe. Në tokë gjithçka është e boshatisur dhe mbi të nën të asgjë nuk lëshon zë. Në qiell nuk shihet gjë. Në të shta prej gris, nuk e di. U duk sikur për një qast ko andaloj dhe askush nuk u duk më, as hëna e as djeli. Gjithë cikli pushoj dhe su drejtoshin tek ciklet të tjera, cikle me rathë rrjeshtuara në mënyrë të çakorduar. Pes këtej, ca në obor, 2-3 andej, ca në parvaz me një fjal kudo, pra ma dukeshin të rregullta. Dhe të gjitha ishin pushim. Ishin bosh. Kur në një tingull të lehtë heshtje u dëgjua një krismë. Të gjithë ngritën kokën lartë me shpresë se mos gria do të ikte. U habitën kur panë gjymtyrët e gris të çare me lëkurë të ashpër e të rrjepur, që varin nga lart në drejtim të kokave të mbushura nga heshtje. Nuk e kishin parë kurrë Grin në këtë mënyrë. Në fakt, nuk e kishin parë kurrë. Nga jo kullonte gjak shtresa në formë tymi i cili pushtoi gjithë vendin. Dhe heshtja u thyve. Në tokë gjëmoj të meri dhe bytoka unë gjesha i shumë e tësa që nuk bënin më dalim. Një shtullum këty mi u përhap kudo, të gjithë shkullën vete nga hiqit dhe u lëritën e bërtitën kush më shumë e kush akoma më shumë. Gjithë shka u këthu e përmbys. Uj që nuk rrithë tashmë kullonte nga dy pasyra të meri të hutura të skushura të të meruar. Ndërkohë që të gjithë shpresonin se pas gris do dilte Bardha.
Askur së mendoj se kundërta e gris do t'ishte i gjaku i saj. E zeza e kopshme. Faleminderit. Bravo, Claudi. Përshëndetje. Atëherë sot për ju do të interpretoj një poezi e cila është shkuar nga Jacqueline, një nxënëse në vitin e dytë në gjimnazin tonë. Poezia titullohet Brigjeve të zemrës. Të kërkoja një pafundësi të ty, një ndjenjë të vetme dashurie, fjetur në mendime si një ëndërës familje. Ndonë se faj më ka përshpëritur në vesh, duat të them më fal. Heshtur sot të kryoj një pejzash, kujtimi vetëm bet në ditar. Kurubimi im i zemrës të thyet me dysh, shpresoj që të shikosh se një top kristali edhe ti aty. Do të kërkoja një pafundësi përjetësie, dhe përjetësin ta kisha do thuarja një kitarë dashurie. Por, krahët bardhoshe me kuputën, nuk do kemë më fuqi. Shpresoj ta kuptosh se edhe dielli i parë nuk do shndërri më si tani. Faleminderit. Po, Gjesi. Këtu sot jem, do jem larguar në toki tretur si të tjerën, në kafenen e preferuar, nuk do më shohin kamarierët, dhe në rrugët ku kam ecur, s'të ndjehet kolla ime tha. Dhe kur në gjam të fryer, do qash mera, dal nga dal. Po kur të jesh, mërzitur shumë, në raft të librave kërkom, atje i fshehur do t'jem unë, në ndonjë fjallë, në ndonjë shkroj, mjafton që librin, pak ta heqës, dhe unë do s'bres të vi pas teje, ti si dikur me mal do qeshës, si një blerim pas një rëkeje, dhe unë do s'bres të vi pas teje, të vi. Bravo! Përshëndetje. Unë do të sjell një monolog të shkruar nga Ardin Gjabri. Më flasin. Kam njerëz rreth e rrotull që më flasin. Më thonë se sa gabim po bëj që të besoj. Sa gabim po bëj që po kthehem tek ti. Sa gabim po bëj që po të fal çdo gjë. Mendja ime fillon të thith fjalët e tyre dhe jam dakord. Po, jam dakord me çdo gjë që thonë. Po gaboj rënd që po t'ja përsëri mundësin të më shkatrosh, të më bësh të ndihemi pa vlerë. Dhe sa po bëhem gati të të shkruaj dhe të largohen për gjithë një nga ti, një forcë e pashpjegueshme më ndalon. Zemra fillon të më rrahë fort dhe fillon të më flasë. Ndoshta ti nuk e beson dhe mendon se jam i çmendur, por betohem që mund të dëgjoj zemrën teksa më fletë. Zemra fillon të më flasë dhe më shpjegon sa i dobët jam për balteje. Zemra fillon të qesh me mua dhe më thotë se unë e di shumë mirë si do përfundoj gjithçka, që do më lëndosh dhe do më vrasësh në atë mënyrë që vetëm ti e di. Pas i thotë të gjitha këto, zemra ime del nga trupi dhe merr imazhin tëndë. Arritë të shohë që më buzqesh. Trembem, thjesht kur e mendoj sa gjëra fshihen pas asaj buzqeshje. Ti qesh dhe më thua, po a nuk ja vlen çdo gjë duke e ditur si ndihesh pranë meje? A nuk ja vlen ai fundi hidhur kur ti e di se vetëm unë i fal botës tënde ngjyra, vetëm unë i jap botës tënde kuptim, vetëm unë të bëta arrosh gjithë shka dhe të jesh në një botë tjetër? Ti e di shumë mirë se ma ke nevojë. Ma ke nevojë sepse të bërat kuptosh si është të duash. Ma ke nevojë sepse unë e mbush boshllëkun në botën tënde. Ma ke nevojë sepse nuk do të mund të më zëvendësosh dot kur, sepse ti kur më sheh mua, nuk sheh një fytyrë. Sheh një histori, sheh kujtime, sheh një të shkuar, një të tashme,
por mbi të gjitha ti sheh një të ardhme. Ke ndryshuar? A munde mund të të kthej në atë që ishe? Vazhdoj dhe mendoj. Të dua për atë që ishe dhe jo për atë që je. Sepse kur të vështroj, nuk të shoh ty, shoh kujtime. Tani për fat keq e tashmja dhe ardhmja janë zhdukur, por ajo fytyrë ende më fal të shkuarën. Po të mbaj në krahët e mi që të më falësh iluzionin e asaj çfarë kishim. Në fund fundit, pranoj ta paguaj shtrenjtë këtë iluzion, sepse më bën të ndihem i lumtur. Ne njerëzit jemi qenje të dobta që iluzionet na mbajnë gjallë. Kështu që të lutem, afrohu, më puf, më mbaj pranë, më mbaj gjallë. Bravo. Përshëndetje, unë sot do të sjell një poezi e cila titullohet Shpella Platonike. Mendimi, ideja, e bukura, dashuria. Të gjitha të zhytura në ignorancë. Në shpirtrat e tyre mbizotron qetësia, dikush lufton për pak avancë. Jeta na qen ka thjesht iluzion, errësirë mbajtur në harres. Shpresa gjithmonë na shtyn e kërkon të luftojmë, të ndjejmë pa pengesë. Të dalim ta shohim botën ndryshe, bota është e bukur, me ngjyra. Eja një shok, të dalim nga shpella, të na qesh dhe lulëzoj fytyra. Ëndrimtar të lidhur me zinxhir, qënje me ndjenjë e me gjykim. E ardhmja na pret për mirë, e rësira të kthehet në agim. Faleminderit. Përshëndetje, sot do të lexoj një fragment nga një tregim që kam shkruar me titullin Parfumi. Më kujtohet ende ai mëngjes, kur të gjitha shkallët e mermerit rrethuan nga statuja ëngjësh e krijesash fantastike, vogosur në një qell të përhimur. Në këmbët e tyre kacavireshin çëndafila të kuq gjak, aroma të cilë mbyste lagështinë e vjeshtës. Qëndronin kryë lart, sipër të kujtuar kalimtarëve tokën në të cilën po shkelnin. Tashmë po hyja në botën e luleve. Fillova të shpejtoja hapat akoma dhe më emocionuar, dhe ndërsa rrita fundin, kopshti në mbështolli qetësia, dhe në ajër dëgjoj vetëm përshfërima e tylit të fustanit që mbaja veshur. Grita dorën gati për të shtyrë derën gjysmë të hapur, por në atë qasë më ndjeva e pasigur, pasua se dëshira më që është ndruar në kristal, a që brirë sa më të shkërmoj që dhe nga tronditja më e vogël. Por ishte të përvonë, nuk ishte më këthin brapa, ta shmë e kisha parë. Ishte një tempull aromash, një labirint galerish me rafte të larta mbushur me shishe të gjitha përmasave dhe ngjyrave. Ishte parfumeria që kisha kërkuar, ajo që kisha ndëruar. Ishte se të hyjë një librari të re, të njëshe me libra e vëllime të rinj, në shpirtin ati që e ka shkruar e atyre që e kanë lexuar dhe ndëruar për mes ti. Diçka e ngjashme dhe me parfumet. Brenda një shishe të brisë qelçi, ka më mira kujtime e histori. Është magjia aromës, magjia luleve. U enda në prato salla për orë të tëra. E lëshova dorën time të rrëshqiste me shishet e pafund me delikatur të qeqit, duke ja besuar zgjedhjen një ndjesisë në hapjes. Trëndafilin lërthurej me jasminë, me lulet e portokallit e limonit, derisa dhe vetë përcaktimi aromës kthej në mister. Undala dhe zgjata gishta drejt një shishet të holtë të dukshme, dhe nuk e di nëse isha unë që e zgjodhi apo e kundërta. Të hoqja tapën dhe sa hapën mbyllësit, lëshova veten një shtjellë emocione shtëpanjore e një botë magjiplot që dashur pa dashur më mori me vete. Falenderoj. Ju falenderoj shumë për të gjitha këto që interpretua. Keni ndonjë gjë tjetër për të thënë? Klok? Mesazh zysh, po. Në këto ditë të vështira është shumë nevojshme të dim sepse që të gjithë ne kemi dikë pranë, por sado pranë të kemi dikë prapë gjithsesi ne duhet gjejmë forcën brenda nesh që të luftojmë këtë kohë, këtë periudhë, dhe ku ka më bukur se ta luftojmë me anë të artit, konkretisht me anë të letërsisë, sepse arti dhe letërsia shërojnë plak. O, sa bukur. Po, Enea, ke diçka për të? Në fakt, dhe të thoja që me qënës është dhe dita ndërkombëtare e librit, në këto kohë, libri është edhe miku ynë më i mirë, ku gjatë kësaj kohë që jemi në shtëpi, ai na shërben shumë për të zhvilluar nga ana kulturore dhe edukative për ne. Që mos ta shtym kohën vetëm duke u marrë me rritjet sociale apo me teknologji, libri është edhe një zgjidhje shumë e mirë. Anis?
Do të thosha që pavarësisht se kohërat janë vështira edhe të gjithë na kanë marrë mali për normalitetin, për dëshmërinë tonë në shkollën, në miqt, në të dalim, takojmë dhe gjyshi se na kanë marrë mali. Do të thosha që krimtaria jonë është një farë ngushëllimi, por dhe mënyra më e mirë për ta kaluar kohën, siç kanë dhe të tjerët. Kështu që do të thosha mesazhi është fort, sa më tepër fort, edhe të kalojmë kohë me familje mirë, por dhe me veten, të njohim veten pak më shumë. Unë uroj shumë suksese dhe faleminderit që na përcollët të gjitha këto emocione. Faleminderit ju. Faleminderit juve.